Kështu që të qetësohen të gjithë, nuk ka për të ndodhur as 96 as 97. Ne do vazhdojmë të bëjmë betejën tonë si dimë ne, në gjitha frontet e mundshme, në institucione, se nuk po dalim, bëjmë dhe themi nuk njohim parlamentin, nuk njohim këtë, nuk njohim gjykatën, nuk po e themi këtë gjë, po u drejtohemi vazhdimisht tyre. Unë e kam thënë dhe prapë mund të jem dhe vetmja që të shkoj të rri atë të gdhijem këtë dera Spaku, se dera ty ka shkuar në këtë vend. E të dy atyre prokurorëve Spaku t'jap nga ndonjë letër, se mbase janë shumë zënë ata. Atë që ja çojmë shkrimun, mbase nuk i shojnë. Mbase do na duan të ti e mund aty t'u hap mëngjes për mëngjes, mirë mëngjes një letër, natën e mirë dhe një letër prapë. T'falë nga shtëpia i letër tjetër. Se dhe kjo histori kështu nuk mund të vazhdojë në papunësi. Janë prokurorë që paguan nga 6 milion lekë ata. Marrin më shumë se prokurorët e antimafias në Itali. Dhe këtu mafia është bërë shteti dhe qytetarët nuk i pyet njëri. Qytetarë jam edhe unë, kupton, dhe jam ai qytetar që nuk kam as makinë luksoze, po dhe një shtëpi që e kisha blerë në Vlorë në 2010 dhe po duan ta verifikojnë ta me kredi, u detyrova ta shisja, kupton? Sa shi shpallëm me gjithë armiqne. Dhe ne nuk flasim për këtë gjë, po merremi në 96, a kupton? Unë mendoj që opozita i ka të gjitha mundësitë, opozita e ka edhe frymën, opozita e ka edhe trurin, opozita e ka edhe individët, edhe potencialin, opozita e ka edhe të brezin e ri dhe kandidatit ka të shkëlqyer dhe për zgjedhjet e 14 maj. Ne s'kemi nga ta trafikantët, nga ta të blerët shiturit, ose nga ta që s'del do të babi dhe vëdjalin, nga ta njërës që nuk din të artikulojnë dhe që jam, kam dyshime që din të shkruajnë emrin e tyre dhe i kemi edhe deputet parlament. Që që ne jemi gjithë gati, do vazhdojmë të bëjmë të betejë, me sa mundem edhe të përtej mundësive tona në mënyrën tonë më të mirë që dim. Qofse pastaj kush ka dëshirë të afrohet opozitës të japi mendje se si bëhet opozitarizmi më i mirë, bujrum të vi, të shfrytëzohen gjitha dhe hapësirat publike se është mundësia ti shfrytëzojnë. Por boll më me këto Matilda realisht, domethënë. Çfarë ndodh? Dakor, po çfarë ndodh në datën 3 mars, nëse nuk i jepet të drejta nga gjykata zotit Berisha për të marrë. Po qëllimi vetëm bula. S'është qëllimi vetëm bula. Do vazhdojmë të protestojmë datë 5, datë 7, datë 9, datë 11. Ne do vazhdojmë të protestojmë. Ka parlament atje? Do bëjmë parlamentin ton me që sa jepet fjala atje. S'lejon komisionin e timora 23 për asgjë? As për charteri nuk e lejon ai, as për McGonigal nuk e lejon ai. As për koncesione nuk lejon ai 23 për asgjë nuk lejon ai. Ne do ta bëjmë komisionin e timor jashtë. Do vazhdojmë me denoncimet, do vazhdojmë të rregojmë çfarë bëhet pak në ekipin e Tiranës, çfarë bëhet në Tiranë. Do vazhdojmë të themi të gjitha. Ne do vazhdojmë të bëjmë atë që ne duhet të bëjmë, dhe në fakt do ta bëjë të gjithë ata që kanë një zë. Se kjo historia që bijem dakord që këtu ka korrupsion. Kjo historia bijem dakord se mos e këtu dhe dhunohesh. Kjo historia bijem dakord se të merret prona. Kemi të paktën, nuk e di se sa muaj, që kemi kërkuar hetim për Erion Velin, se ka shkelur ligjin për banesat sociale, që 1-3% që ja vuri vetë bizneseve për të marrë metra katror, që t'ja japi njerëzve që i shpronson edhe i lë rrugëve atje, e ka marrë dhe një estimim, ka vajtë nuk e di se sa vjetra mira euro që merë ai, miliona euro, më falë, dhe 5 maj në rrugë, kombinati njerëzit në rrugë. Pas ku që janë njerëzit në rrugë. Të gjithë më kam za, të gjithë që shpronëson kjo zotria ku i ka ratë tërmeti, ku dionë, la praka që i ka ratë tërmeti këti, gjithë njerëzit janë rrugë. 10 miliona euro, a i merë dhe nuk i tim ku janë.